në këtë ari e njohur në oraj strefi dha fund beqaris. Nata së martës mbrëma ishte nata më e bukur e qiftit Kosovar në oraj strefi dhe Robert Berisha. Natën e fundit të beqaris të tyra ata e festuan me një dasmë glamuroze në një hotel në Prishtinë. Tavolinat me mbules të zezë dhe tritat shumë gjyrshe bën që sala e dasmës të dukej në mënyrë të veçantë. Së qiftit ishte më ndryshe. Pasi që hynë në sal, ata valzuan duke u shëqruar me këngën All of Me të John Legend. Kujdesi Robertit ndaj Norës ishte maksimal. Për dukjen e Norës është përkujdesur Vjosa Meta i Cena dhe Kaci Leshi. Ndërsa për fustanin e saj, i cili shkëlqente nga gurët, është përkujdesur dizajnatori Valdrin Sahiti. Dasma e tyre është udhëhequr nga gazetari Labinot Gashi. Praktikisht, kom që me hyti ka, sëse mikrofoni është për ju e të verove. Përshëndetje shpirtë. Përshëndesë dhe falenderoj gjithë muzafirët, kolegët, cilë nga kanë ndërrua dhe kanë arë që sonë të të knoqëme dhe të festojnë bashkë. Falenderoj. Në dasmën e Norës dhe Robertit ishin të pranishëm familjar me që shumë fytyra të njohura. Në mesin e tyre ishin këngëtarët Shyrete Beluli, Ramadan Krasniqi, Gili, Ledri Bula, Chaos, Capital T, Etno Enjoyt, Seven Saraci e të tjerë. Si dhe bashkëpunëtorët e saj Zap & Kres, Lorent Boshnjaku e të tjerë. Ndërsa për argëtimin e mysafirëve kanë kënduar Sinan Vllasaliu, Imer Bajrami dhe Muharrem Ahmeti. Në fund ka kënduar edhe dhëndri i dasmës Robert Berisha, ku ja kushtoi disa vargje nusës së tij Norës. Shuri